34 vite që çdo forcë politike që ka qenë opozitë është ankuar për vjedhjen e votave. Edhe për ju, për këtë jeni koshent se jeni dëshmitarë kaq vite që si PD, si PS-e anko, është ankuar sepse janë vjedhë votat, po ta marrin që herë, që kur janë bërë votimet e parë në Shqipëri, në basë 90-s. Që në këto kushte ka ardhur koha që të mbyllet ky argument, të kemi ndryshime kushtetuese për Maqedoninë e Veriut. Ata kanë futur ndryshime kushtetuese që tre vitet e fundit, kjo është një. Në gjykimin tim, nuk do të jetë një qeveri teknike vetëm për këtë zgjedhje, por do të ketë një qeveri teknike derisa Shqipëria këtë demokraci ta quajmë të pseudo-demokraci ta ketë një. Zoti Shabani, arrin dot qeverinë teknike Partia Demokratike që kërkon me protesta? Unë shpresoj të arrin, po Gazbardhi ishte ministër në 2017. Prapja u vodhi votat Rama sipas asaj që thoshte PD-ja në atë kohë. Pra, unë nuk kuptoj, domethënë çfarë ndodhi ndryshe kësaj radhe. Pra, ju e mbani mend në 2017-ën u bë një lloj reagimi për muaj të tërë, u formua qeveria teknike, u bë Gazbardhi ministër, morën disa u bën ca tendera në atë kohë, morën ca detyri targash, prapja u vodhi Rama zgjedhjet. Pra unë nuk kuptoj pse do ndryshoj kësaj radhe. Domethënë, mua më duket sikur në vend që të fokusohemi tek mënyra se si kjo votë opozitare të materializohet, zotë që njerëzit të votojnë, çfarë ndryshon? Po e shtron pyetje zotë Shaban. Unë jam dakord sepse teori konspirative kanë që vjen për të mështë rasta 3 muaj, por nuk jam të kjo. Jo, nuk jam për të qeveri. Unë nuk e di se për çfarë do shkoni. Unë e pash çfarë ndodhi. Jo, jo. Unë nuk dua, shiko, unë jam totalisht gabim, do të thënë, për mënyrën se si ndërtuar, unë nuk jam për një qeveri teknike kur tiket për sas vin PD-s. Se kam për këtë absolutisht. Unë në qeveri teknike marrin pjesë njerëz që nuk do kandidojnë, që nuk bëjnë pjesë, tamam teknicien, që të jenë gardianët, që do të ndryshojnë nga 2017-a. Në mënyrë absolute, paktën mos të vihet ata që do PD-ja, po të vinë ata që duan të gjitha palët përfshirë dhe ju partitë e vogla. Pra të vjen sa teknicien, gardian 3 mujosh, që dhe shteti të vjecur pasë se nuk mund të merë vetëm këta, po të edhe gërë kërë që qdo... A funksionojë në kjo? Unë për unë në gjykimin tim në 2017 një orë nuk funksionojë, të këtë të them shumë e bindje, sepse asë një nga ministrat nuk ishte forcë, asë të kërkon të logarit që e mërë seratit e të e më radhë. Pra në qofë se ti e këtë gjë, e dhe me kushtetut dhe me këto regullat kote që u bë ajo, si vërje me një loj marveshje, që për kushtetima sot asë ti e sunë besoj, se kemi parë dhe jam skeptik për këtë, që ka ndodhur, po ideja është që kjo qeveria teknike mos tjetë asë një kryeministë që do tjetë në qeveri 4 vjetë, mos tjetë 3 mujtë e fundit kur lë detyrën, pikërisht për këtë, sepse ne sot ojen edhe tjetë di edhe unë e di mi që gjatë gjithë kohës, tjetë di që në komision, a i komisioni monokratë, sepse për modë më ndryshuar komplet kodi zgjedhor, sepse ne dim që është vetëm mënyra të votuarit në kodi zgjedhor, por ti e di shumë që nuk është kështu. Shqiptarët dinë vetëm se si mënyrë se të votohet, por ne dimë po tjetër, shumë që ka një mini kleçka që Partia Demokratike votoi një kod zgjedhor që është kundër edhe interesit të Partisë Demokratike dhe kundër e opozitës tani. Ta shpjegoj këtë, ti un këtë më tepër se sa kam firmuar si kod zgjedhor, se jam një ta them është shtojca ose vazhdimi i gjykatës kushtetuese sepse me iden që të gjithë do respektojnë gjykatën kushtetuese me këtë. Tani në variant ishte, në qofë se nuk kalon të kjo, nuk do të kishte votat diasporës, gjë që ne do të kishim më shumë kosto, se sa të loj, nuk kishte, ishin dy variante, o ajo variante tjetër me 7,500, okay. Dhe kjo, të flasim realitetin, vetëm të dyja ka pas, që nuk është bërë një kod zgjedhor në gjykimin tim, ne nuk informos dhe asë një mërveshje për një kod zgjedhor, edhe këta i kam bindje sepse për mua gjeja pak do të shikoja organi monokratik që është, mënyra se si do të votojnë, sepse ka një ide sot, që në qovë se e gjithë diaspora voton me lekë, Endri, ti jesh i bindur dhe unë jam i bindur që gjithë ato, ata nuk në votojnë. Pra në qovë se ne do të detyrojmë ato postat tona që ato 20 apo 30 euro së këtonë këta, do t'i pagojë individit, ti jesh i bindur ti që vetëm lekët e drogës dhe këtyre të krimit organizuar mund t'i çojnë, po njerëz me qejf që të pagojnë gjithë si shtëpi 200 euro për të na dhënë votën ne, vallai ti është shumë e vështirë. Pra s'ka arrit gjë. Domethënë mbyllet pranuan mbylljen e listave, po nuk arritet atë votën në diasporë. Un kam qenë skeptik, dhe jam skeptik. Unë e kam thënë dhe vazhdoj të them, për mua, po të ishin dorës e mirë ishte me listë të hapura. Ne nuk ka pse të bëj primaret brenda 20% të elektoratit, sepse do të bëjmë një llogari brenda. Do bëj një logaritë për PD-s, ta mbaroj vetëm.
Po ato gjem në të rimi të gjem, jemi të tjetë gjem. Unë po të them, në qofë se do të pysin saj mirin, do të ishte, e kam thënë dhe vazhdoj të them që punë me listat tam. Ne na e bën, primarit na e bën njerëzit, se si jemi përballur, si si kemi trajtuar, a kemi qenë zëri këtyre këto 4 vjeta, duhet na kene apo jo përfaqësues ta mën parlamentet e Emirat, pra ne në një farë mënyre primarit ta bën edhe pjesa gri. Por se ndoshta ka shumë ata pjesa gri për socialistë që të pëlqejnë në mënyrë se si fletë, ndjejnë vetët e fjalët e tua të shqetësimit që ti përcjell te mllëfi. Kam 3 vjetë me zgjedhur me mamografinë lushe, plasa, shuçi që vurt thash, se mos del një fotografi për herë për 2 vit rradhash tetor për mamografinë, për 1200 euro rrin te lushe. Do duket që sharake këtu, po për një komunitet me 200 mijë banor, është turpër që nuk kam nisësh edhe cis 1200 euro i paketë. Okay. I paketë për shëdhjegun. Zoti Koreshi. Gjë që dhuroi komuniteti musliman. Zoti Koreshi, duhet ju pyes pak për pjesën e protestës. Berisha u shpreh sot se skenarin për protestën e 7 tetorit do ta mësoni të hënë në orën 18. Po ju mbledhje okay. mfalni, mbledhje zhvilloni apo jo? Dhe kanë qenë okay. intensive. A ka një